Mirë të nderuar zonja Zotrin, përshëndetje. Ju përshëndes nga studio emisionit të pasdites në kanalin e parë të Radio Televizionit të Kosovës, është ky imazhi. Do të flasim për zhvillimet e fundit që lidhen me ekonominë, sepse ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Gjermani, i cili është një herësh edhe emisar special i presidentit Trump për dialogun Kosovë-Serbi, ka dhënë lajmin që të hënën në Berlin, Kosova dhe Serbia, përkatësisht ekipet nga Beogradi dhe Prishtina, do të ulën atje për detajzuar marrëveshjen për linjën e korridorit. Ndërkohë, para disa ditësh u bë zyrtare dhe marrëveshja ajrore që do ta bëj Lufthansa. Por jo vetëm për këtë, do të flasim edhe për atë që tha mesazhet djaj në Prishtinë se duhet zhvillim ekonomik, punësime të reja. Sa kemi investitorë të huaj në Kosovë apo ikin ata nga Kosova? Çfarë po ndodh me vendimet e fundit që ka marrë Prishtina zyrtare në raport me investitorët të huaj? Çfarë sinjali ne po japim dhe si mund të ecim përpara në aspektin ekonomik në këtë formë? Këto çështje do t'i analizojmë në studio me dy mysafirët e mi. Zotin Naim Hrubica, i shefi doganës së Kosovës që merret me konsulencë, mirëseherë dhe moti që kam parë në këtë studio televiziv. Faleminderit për ftesën. Mirëseherë. Dhe zotin Safet Gaxhaliu, ish shef i Udhës Ekonomike të Kosovës. Mirëseherë. Mirëseherë, faleminderit për ftesën. Besoj se të dytë jeni të përditësuar me zhvillimet e fundit që po ndodhin. Zoti Gaxhaliu do ta nis me ju këtë bisedë. E kemi lajmin e para një ore, dhe zoti Gdenov në Beograd lansoi edhe lajmin e fundit që të hënën në Berlin do të takojnë ekipet nga Prishtina dhe Beogradi për detajzuar, siç thuhet, marrëveshjen për linjën e korridorit. Brenda një kohë shumë shpejt, dy zhvillime shumë të rëndësishme ekonomike, po them. Po në rend parë duhet të kuptohet që stabiliteti politik është i pamundur të arrihet pa një bashkëpunim dhe avancim të raporteve ekonomike. Në këtë drejtim e kemi një model shumë të mirë, nëse kthehemi në vitin 1958 dhe e analizojmë traktatin e Romës, ku ka qenë edhe zanafila e fillimit të ndërtimit të një Evrope, çfarë sot ka qenë më bashkëpunimi ekonomik. Dhe në këtë drejtim një çështje e tillë që ran duke dëshmuar pala amerikane vërtet është diçka që duhet të analizohet në disa dimensione. Në rend parë në dimensionin politik, në rend dytë në dimensionin integrues, në rend të tretë në dimensionin ekonomik, po mbi të gjitha edhe në aspektin psikologjik dhe social. Kur bisedohet në aspektin politik, po e shihni që nëse njohës të çështjeve ekonomike, kur kemi thënë që është pamundur një shtet të arrijë stabilitet politik pa zhvillim ekonomik, ndoshta ka qenë paksa çarake. Kur kemi thënë se është pamundur të kemi përshpejtim të procesit integruese pa zhvillim ekonomik, ka ndodhur njëjta. Kur kemi thënë që është pamundur të ndalet fluksi i migrimit dhe të arrijet një stabilitet social pa zhvillim ekonomik, prapë është keq kuptuar. Dhe po e shihni që definitivisht do të thotë mënyra më e mirë e përmirësimit të imazhit apo atij opinionit mbi një shtet është më zhvillim ekonomik dhe në këtë drejtim është vërtet për tu inkurajuar një gatishmëri e tillë shtete amerikane, bashkuara të Amerikës për ta mbështetë këtë proces. Definitivisht kemi humbur shumë kohë, jemi pothuajse 21 vjet pas luftës dhe jemi në shekullin 21, një shekull ekonomisë. Është më së vërtetë që nëse në tutje mendohet dhe humbet kohë për ta hijshuar të kaluarën, do të humbet ardhmëria dhe besoj që ardhmëria e jo vetëm e Kosovës, por edhe Ballkanit Perëndimor është ngushtë e lidhur me raportet mes Kosovës dhe Serbisë dhe sa më shpejt që këto raporte do zgjidhen dhe do të avancohet bashkëpunimi ekonomik, besoj që do të jetë një shlirim për Serbinë, po më tepër për Kosovën. Dhe në këtë drejtim besoj që këto dy marrëveshje ose ajo që është nënshkruar dhe kjo që pritet të nënshkruhet, janë vetëm një fillim i një rrugëtimi drejt finales së madhe të nënshkrimit të një marrëveshje gjithëpërfshirëse që dua të besoj do të ndodhë diku në vitin 2020. Por sidoqoftë, definitivisht është koha që mos të presim gjithmonë amerikanë dhe miqtë ndërkombëtar të bëjnë detyra dhe obligimet për neve. Është koha që fatin e ardhmërisë së Kosovës në aspektin ekonomik ta marrim vetë dhe në këtë drejtim besoj sa më tepër të jemi të orientuar në ekonomi dhe jo vetëm në prodhim dhe promovim të agjendës politike, do ta kemi një ardhmëri më të dëshiruar për qytetarët e Kosovës. Zoti Hrubica, nëse shkon siç shkoi marrëveshja për linjën ajrore, duke se shpejti do të mund të kemi udhëtimin për ata që duan në Serbi dhe me Ekurudha të hënën e thash takimi në Berlin, si duke i parë për zhvillime? Po ato që tha zoti Gaxhaliu janë zhvillime shumë pozitive, nësë kemi tjetër mundësi edhe temi të ndryshe post i përshëndesin, sepse në rasin konkret ne po flasim për dalje nga izolimi që Kosova ka pasur ose për 20 vite. Unë kam qenë pjesëmarrës në atë dialogun që është quajtur teknik në Bruksel dhe na kanë shkuar gati më shumë se 3 vite,
për të marrë vesh, për të kthyer kontrollin doganore në pikat kufitare në Jarinë dhe Bërnjak, pastaj për njëjën e dokumentacionit përcjell se akoma sot e kësaj dite, sipas informacioneve që i kam, nuk është se shkon gjithçka në rregull, sepse shpesh autoritetet azam serbe kanë qit pengesa në eksport të produkteve kosovare ose nuk njohin dokumentacionin. Tash zgjidhja ku kemi fat këtë rast, po e them që Shtetet e Bashkuara të Amerikës akoma na kanë në atë fokusin e tyre, sepse vërtet me ndajtë edhe 21 vjet edhe me pasti fokusin kaq të madh të bashkisë ndërkombëtare, unë mendoj se është rast që ne nuk gëzojmë me humb, edhe është fat që në këtë rast i kemi fillimisht nuk vjen dyshim për kraja që kanë për pavarësinë e Kosovës, edhe nuk vjen dyshim domthon statusi jon këto bisedime dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë duke nxit këtë zhvillim. Unë pres se nëse shpejt lëshohet edhe linja e korridore, Kosova do të përfiton dukshëm, sepse të kuptohemi për 20 vite, e vetëmja mënyrë për të transportu për mes e korridorës ka qenë të shfrytëzojë Maqedoninë si vend tranzit, e cila e ka rritë koston, sepse është një distancë shumë e madhe, dhe në të ardhmen, kjo do të lehtësonte edhe trafikun, edhe do të ulte koston e transport, sepse unë besoj që shumë nga kompanitë kosovare, qoftë në eksport ose në import, do të lëvizin nga përdorimi i kamionëve në përdorimin e korridorës. Domethënë, definitivisht është lajm i mirë. Mezi përrejt që të sho zhvillimet dhe të sho fillimin e punës, implementimit këta i marveshë. Lajmë i mirë, po kështu për e cilësoni ju, po cilësohet gjithandej, por nuk dine se mund të themi që janë lajmet e mira dhe ato që farë ka ndodhur këto vide të fundit në aspektin e investimeve të huaja direkte në Kosovë, sepse ka qenë një debat kogja i madhë, nëse në Kosovë me të vërtet ka investitor të huaj të cilët duan dhe mund të investojnë në Kosovë si që investojnë në shtetet e tjera. Debati është se ka rënje të investimeve, zoti Gaxhaliu, dhe shumë është thënë se për shkak disa vendimeve të cilëve që ka bërë Kosova një qasje populiste, si që është thënë në diskursin publik, i kemi kontribuar në kësaj që të mos e kemi këtë investimin e huaj direkt në Kosovë si që duhet? Po, definitivisht nuk duhet humbet kohë gjithmonë për të kërkuar arsye për dështim, po duhet ta kemi guximin që vërtet të ballafaqohemi këto sfida dhe ato të zgjidhim. Dhe në këtë drejtim definitivisht duhet pranohet një realitet i hidhur që proceset ekonomike në Kosovë janë anashkaluar ose thënë troq, shumë më tepër është fol për ekonominë sesa ç'është bë, dhe jemi këtu ku jemi, ku kemi indikatorë të cilët nuk janë, do thotë, në atë targetin e dëshëruar, por në veçanti ju e shihni që do thotë disa indikatorë të rëndësishëm ekonomik me kalimin e kohës, në veçanti nga shpallja e pavarësisë që ka mësuar një rramje e cila vërtet duhet një signal për institucione që për ekonomi duhet bëhet më tepër se sa të flitet. Ekzistojnë tri arsye bazike pse biznesi ndërkombëtar është aktiv ose pse kompanitë huaja dëshirojnë të jenë në biznesin ndërkombëtar, është tregu si numër 1, është fuqia e lirë punëtore dhe është lënda e parë. Mirpo që të arrijë tek këto tri qëllime duhet të ketë sundim të rendë ligjit, duhet të ketë infrastrukturë dhe mbi të gjitha duhet të ketë, do thotë, një popullat e cila është e prirë e edukuar për punë dhe për ndërmarrësi. Nuk i bëhet nderë Kosovës të thuhet që Kosova ka fuqi lirë punëtore. Neve na duhet definitivisht një fuqi punëtore në funksion të zhvillimit, në funksion të sektorit caktuara dhe në çonse kemi sundimin e ligjit, në çonse kemi infrastrukturë dhe kemi një edukim që është në funksion të zhvillimit të ndërmarrësisë, definitivisht investimet do të huaja, por kam ndroqë që shumë tepër në vitet fundit jemi marrë me të kaluarën duke tentuar për ta jeshuar, jemi marrë me vendime populiste të cilat vërtet kanë pas efekte negative, po e kam një breng e cila besoj do të pajtojni që si mund të flasim ne për investime dhe investor të huaj në qoftë se nuk kemi një qasje më proaktive për të mbështetur biznesin privat vendor, dhe dyta pse gjithmonë flitet për investimet të huaja në forma të ndryshme dhe pse anashkalohet potenciali diasporës sonë. Dhe unë po e them me përgjithësi nga rrugtimet e mia, nuk e besoj që Kosovën e don dikush më tepër se që e don diaspora, dhe nëse Kosova ka ambasador të shpirtit, janë ata njerëz që janë të gatshëm të bëjnë shumë çka siç kanë bënë të kaluarën, por definitivisht ky ambient biznesor është shumë më tepër një ambient të refuzues se një ambient për të tërhequr investimet e huaja. Do thotë e para është një vobeksi. Ne mund të folim për shumë sfida me të cilat ballafaqohen biznesi huaj në Kosovë. Ndoshta është nepotizmi, ndoshta është burokracia, ndoshta është korrupsioni, por duhet të kuptohet për hir të opinionit që ekziston vetëm një emërues i përbashkët i zgjidhjes së gjitha këtyre problemeve, është sundimi i rendit të ligjit. Dhe sa nuk do të ketë sundim të rendë i ligjit, dhe nga ky sundim i rendë i ligjit do të përfitojnë rendë parë biznes vendore, sepse promovusi më i mirë i partneritetit
me partnerë nga jashtë, nuk janë qeveria dhe institucionet shtetërore, është sektori privat. Dhe në këtë drejtim besoj që sektori privat ka nevojë për sundim të rendit ligjit, për një partneritet dhe për një dialog publiko-privat në funksion të zhvillimit dhe në këtë drejtim nëse arrihet kjo formë të koordinuarit, atëherë definitivisht investimet do të jenë këtu. Dhe po ndërlidhen prapë me pyetjen që bëhet paraprakisht, definitivisht është koha kur ne duhet të mirëmi më tepër me Kosovë, sesa me Serbi dhe Serbia me Serbi dhe jo me Kosovë, dhe duhet të besoj që kjo aktivitet dhe kjo angazhim i Shteteve të Bashkuara të Amerikës i gjason Evropës pas luftës, kur do thotë përveç marrëveshjeve të arritura u kriju një fond, ose do thotë të shtylla e zhvillimit Evropës ka qenë fondi Marshall, dhe duhet të besojnë që ose do të arrit një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë, definitivisht do të ketë edhe investime, po edhe do thotë kapitali amerikan do të jetë këtu. Dhe në fund fundit, që ose analizoni dje adresimin e ambasadorit Grenell, ke shumë i qartë të formojnë institucionet, të zgjidhen problemet në Serbi, të krijohet mundësi për kompani dhe brenda amerikane të ketë perspektivë dhe vende të reja të punës për tritë, dhe ajo është çka i duhet Kosovës. Prandaj besoj që kanë qenë mesazhet qarta, por është koha kur duhet vërtet ne të bëjmë detyrat e shtëpisë. Po apo i bëjmë siç duhet këto detyra të shtëpisë, me që tash merreni me konsulencë dhe jeni këtë fushë shumë mirë. Investitorët të huaj, investimet e huaja direkte në Kosovë. Sa janë të kënaqshëm dhe çfarë ne ofrojmë, sepse po e them prapa diskursin se ka pas vendime populiste, të cilat edhe mund të kenë bërë dëm Kosovës, por edhe diskurs populist në raport me investimet e huaja direkte. Në realitet, nëse kthehemi mbrapa dhe shohim pse mungojnë investimet e huaja në Kosovë, unë ndaj në ato që janë faktorë të jashtëm edhe të brendshëm. Në nuk mund të heqim edhe atë pjesë se Kosova akoma vazhdon të shihet në shumë vende si një vend post-konfliktuaz dhe investitorët e huaj nuk vinë me lehtësi nëse nuk janë sigurt për statusin politik të atij vendi edhe çka do ndodhë. Domethënë akoma prezentohemi në arenën ndërkombëtare si një vend i cili nuk e ka zgjidhur statusin edhe ata janë ndjeni për vështirësitë që mund të kesh nëse vjen si biznes Kosovë ta zënë për të tregtuar me vendet në region ose më tutje. Por faktori më kryesor unë prapë shoh te faktori i mbrendshëm. Domethënë kur them faktori i mbrendshëm janë një varg faktorësh, por mbi të gjitha ato që zoti Kozhaliu e tha, mungesa sundimit rendit të ligjit. Domethënë kur unë tash në cilësi të një konsulenti, një kompanie konsulente takoj shumë shpesh numër të madh të huajve të cilë vërtet kanë interes me ardhë të vinë, me ardhë të investojnë në Kosovë, dhe me disa nga ta kemi arritë të bindim edhe janarë në Kosovë, problemi numër një është siguria juridike. Dhe më thonë, problemi është se nëse unë kam një telashe, një vështërsi, ku mund të afitoj të drejtën time? Dhe më thonë, a ka gjykata, a ka prokurori funksionale, sa të merë kopër me bani gjatë tjilë. Problemi dytë i mbrendshëm, unë e shoh përveç ato që i përmend disa feti, qoftë burokracinë ose korrupsionin, edhe paaftësinë ose mos përvojën e institucionale tonën për me trajtu mirë një investitor të huaj. Befason, shpeshherë, ndoshta nga herë edhe qasja disa medjave, çdo investitor të huaj e shohin me një sy negativ. Do të thonë sigurisht shohin dikush ka ardhur këtu me të grabit ose me bë diçka tjetër. Është e kundërta. Në realitet investitorët e huaj kur vijnë këtu, nuk është i sjellin veç kapitalin financiar, ai po e sjell përvojën. Domethënë ti përmes investitorëve të huaj po fiton mundësinë që përveç që po vjet dikush i cili po hap vendet punës, ti po fiton përvojë sepse ne nuk e kemi një sistem edukimi të lavdushëm, si më thon Kosova ka mundësi vet ngritet komunitet. Pile edhe shtetet shumë më zhvilluese se ne përfitimet më të mëdha në ngritjen ekonomike kanë pas përmes investimeve të huaja, kur kanë arritur të ngritin. Kurse ne sikur kemi qef ose gëzohemi kur dëgjojmë që një investitor i huaj është larguar prej Kosovës. Domthonë është tmerr, unë nuk po duam ndoshta të përmend me emra, por ka shumë kompani që besoni në vitin 2004 ose deri 2008 kanë ardhur në Kosovë, kanë filluar afarizmin dhe mbas disa vitesh e kanë shitë ato dhe në larguar. Dhe është për transportor të kesh. Sepse kjo është ideja që ta kuptojmë nëse mundemi. Pse po ikin investitorët? Për vetëm arsye ato që ju thash, sepse ata investitorë nuk po arrin të kuptojnë se si mundet që edhe mbas 20 vite mbas çlirimit ose funksionimit si institucione lokale, në Kosovë nuk mundesh të funksionosh mbas të rregullat ekonomisë të rregullt çfarë janë të zonë në vendet për nga vinë ata. Do më thonë, ti përballesh me një burokraci të pashpjegueshme nëse ti duhet me licencë ose leje e caktuar, ti nëse shkon me bisedu qoftë në nivelin qendror ose lokal me dikant që duhet një përkraje, gjithmonë të shohim për perspektivës ku jam unë. Kjo jam unë që ta themi më popullor që ta kuptoj opinioni publik, sa kam hisë unë në gjithë të edhe nëse nuk thuhet direkt, ajo veç kuptohet indirekt, sepse nuk sheh ndihmën e dikujt. Ka edhe aso raste të çuditshme, prapë po e them, ndoshta ndodh për shkak se kur një opinion i tillë krijohet, njerëzit edhe nëse dikush don me ndihmu, ka frikë me ndihmu sepse thotë të tjerë do të mendojnë se ky ka ndihmu për me bëni përfitim. Mirë, po besoni, është shqetësuese
është shqetësuese fakti se investimet e huaja kanë njoftë rënje, domthonë nuk janë duke u rrit, kurse ne kemi punuar në aspektin e politikave Kosova nuk është keq. Për shembull, sot përveç që kemi marrëveshjen e CEFTA-s funksionale dhe kemi marrëveshjen e stabilizimit të asociimit, kur ulesh dhe i shpjegon investitorit huaj se çfarë norma ulta tatimore ka Kosova, doganore, dhe si janë kushtet për të investuar në kuptimin në letër, po e them, e thot wow, po pse atë nuk ka investitor? Sepse janë disproporcion kushtet formale, juridike, ligjore, me ato çfarë po ndodh në vërtet. Por e sheh që është diku një, mos po e them një dorë padukshme, por një diçka e cila në realitet kur ata vinë këtu, atëherë hasin, unë shpesh herë them edhe jo kompetencë. Domthonë kur them jo kompetencë, domthonë ne kemi bërë punësime në gjitha institucionet, thuaj se pa bë dallim, njerëzve jo kompetentë të cilët nuk janë gjendje me kuptu se çka duhet ai me bëte. Tash imagjino po e marë praktikën e institucioneve fiskale, ato që i mbledhin taksa. Në çdo vend perëndimor, inkurajohen qoftë tatimor ose dogana që të diskuton me kompaninë në rast se kompanitë kanë vështirësi për të pagu taksat, me negociu se si ta bojnë ma letë me pagu. Të ne, unë kam një përshtypje që i përshamë gëzohën nëse e gjenë kompaninë keqë edhe për t'i vu një gjopë, ose për të ndëshku. Dhe më nuk ka, nuk existan e fryme dialogu, si që ta që e për nërë tjetë. Po këthejmë njërë të vendimet, zotë i Gjalliu, vendimet që merë shteti, në këtë rast, nuk ju adresuam një po shtetit saktum, po në vazhdimësi, janë të menduara mirë në aspektin ekonomik se si dhe sa mund t'i kushtojnë Kosovës, apo janë vendime ato, sepse kanë qenë disa vendimet që janë debatuar shumë, po nisim nga ligji për lurat e fatit e vendimet e tjera pastaj. Problemi më i madh është bashkim që në Kosovë nuk mund të bisedohet për probleme të pastërta ekonomike pa ngjyrë dhe konotacion politik. Dhe në këtë drejtim sa më tepër ka dorë të shtetit në draftim dhe në dialogim të ligjeve, definitivisht nuk janë në interes të sektorit privat dhe të biznesit, po janë shumë atëpër në interes të grupeve të caktuara të interesit. Dhe e dyta, kemi një diskrepancë që sot politikat aktuale, ose ai ta them ndryshe, definitivisht nëse analizon aspektin legjislativ në Kosovë, është një legjislacion i cili është në harmoni me të gjitha standardet evropiane. Mirpo ne nuk kemi problem me ligjet, kemi problem me zbatimin dhe implementimin e tyre. Dhe në këtë drejtim do thotë shumë vendime të cilat janë pru, vërtet nuk kanë qenë të analizuara mirë. Në rend parë, po e shihni që sot e kemi diskrepancë. Çka është esenciale për sektorin privat, është motivimi i fuqisë punëtore. Dhe si mund të ketë motivim për sektorin privat dhe për punëtorët në sektorin privat, nëse ata punëtorë e shohin në mënyrë permanente rritjen e pagave në sektorin publik. Dhe lind pyetja, sektori publik nga kush i merr pagat, nga performanca e sektorit privat, se ata janë kontribues më të mëdhej në grumbullimin e buxhetit. Prandaj në këtë drejtim duhet të analizohet një çast i tillë e ligjeve të cilat nuk janë në koherencë me realitetin, cili është impakti psikologjik negativ. Kërkosh ngatrit nuk dëshiron të ballafaqohet me sfidat e sektorit privat. Sot është shumë e rrugës të gjejnë modalitete qoftë përmes lidhe partijake, qoftë klanore, qoftë ndryshme, për të punësuar në administratë publike, e ke një rrugë të sigurt, e ke një penzion të sigurt, e ke një punë pa përgjegjësi, qoftë individuale, qoftë institucionale, dhe definitivisht ky është grushi më i madh që po i bëhet sektorit privat. Dhe në rend të dy duhet kuptohet që vërtet Kosova është e rrethuar me vende të cilat kanë një çështje agresive për të tërhequr investorë dhe investime të huaja. Nëse i analizoni indikatorët në Serbi, në Maqedoni, në Malzi, në Shqipëri dhe në Bosnë dhe Hercegovinë, vërtet do ta kuptosh një realitet të hidhur. Pse mendohet që në Kosovë, pse mendohet që Kosova është krejt bota dhe krejt sillen rreth nesh? Dhe dyta, kur e analizon aspektin e funksionimit të shtetit dhe proceset integruese ekonomike, e bën pyetjen ose lënë me kuptu një qasë që si duket në Kosovë mendohet që Evropa duhet të integrohet në Kosovë dhe jo Kosova në Evropë. Dhe tash linë pyta tjetër si kronologi e kësaj. Nuk mund të ketë integrim politik pa integrim ekonomik. Dhe në qose ekonomia nuk është ajo që i përshpejton proceset, do të thotë në familjen evropiane, do të jetë shumë e vështirë të gjithmonë të analizohet pe dimensioni politik. Po hajde ta kthej me realitetin e dy ditëve të fundit. Nuk po arrit një marrëveshje nivelit politik, po po e shihni që çështja amerikane është çështjet ekonomia dhe bashkëpunimi ekonomik në funksion të zhvillimit dhe të parafrimit. Dhe në këtë tim besoj që ka hapësirë për të përmirësuar, ka hapësirë që vërtet të ndryshon çështja e të menduarit rreth ekonomisë dhe politikave ekonomike. Nuk mbaret, do të thotë, nuk e ka të garantuar Kosova ardhmërinë nëse qytetarët e Kosovës janë shndrru popullat e mvarur nga importi. E para, e dyta, nuk mund të ketë stabilitet dhe gjenerim të vende të reja të punës, që se jemi vendi që eksporton vetëm parat të gatshme.
Qose sot e ke një proporcion 90% import dhe vetëm 10% eksport, si mund të ketë, do të thotë perspektivë për të rritë. Dhe mbi të gjitha duhet të vërtet të kemi reforma në aspektin e edukimit, në veçanti në motivim. Dhe kur e shit çka bëjnë vendet e rajonit dhe ku jemi na, definitivisht na presin sfida shumë ta që ta zim hapin, jo me Evropën, po me rajonin që si duke do të jetë një pako e integrimit në familjen evropiane. Zoti Rublica, kur po flas për këto vendime të cilat mund të interpretohen në forma të ndryshme, që dikush po i quan populiste, dikush i mbron ato, thotë se i ka studiuar shumë mirë. Janë disa vendime që ku edhe fundit janë bërë debat në gjitha mediat të Kosovës dhe mbyllja disa institucione mikrofinanciare, por e thash edhe ligjin. Duke qenë se janë investitorë të huaj. Kjo çfarë mund të jetë për ata të tjerë të cilët potencialisht mund të mendojnë të investojnë në Kosovë? Po ju përmendët lojrat e fatit. Ai duket ka qenë vendim para një viti apo dy. Ky i fundit për nëse nuk apo Monego dhe kompania tjetër, institucion financiar jo bankar. Ajo që unë nuk po mund të shohëm, ose nuk jam i fushës juridike që të shohëm në të drejtën e marrjes vendimit. Mënyra e marrjes vendimit unë nuk e shoh të drejtë. Fjala vjen nëse ti ke një institucion financiar i cili është shtri dhe ka punësuar qindra njerëz në Kosovë dhe njëkohësisht si them një fjalë, veprimi që ti mundesh ta marrësh ndaj tyre në praktika ndërkombëtare nuk është që ti të shkosh me një vendim drejt për drejt, për shembull ta mbyllësh dhe të nesërmën të gjitha mediat ta prezantojnë për shembull atë rast sikur ka ndodhur një rast kriminal. Domethënë ne sikur ja japim gjykimin, sikur i gjykojmë këto ndërmarrje, këto institucione paraprakisht. Akoma pa ndodh rasti, kurse na kanë ndodhur rastet kur më vonë në proces të drejtësisë gjyqësor, ata kanë fituar në çështjet e tyre dhe shtrohet pyetja kush do t'ia kthen mbrapa damin që është po në imazh. Unë e kam dëgjuar diku një thonje, po e citojmë, duket e kishte thënë një kryeministri më hershëm pakistanez, mund të gaboj për emër, po thotë kështu, thotë investitorët e huaj janë sikur pllumbat, kur shohën në tokë shohën një nga një, po i trembe ikin për një herë. Tash imagjino nëse ti merr kësi veprime arbitrare pa një analizë, pa një kujdes se si ajo po interpretohet media. Imagjini sa mediale është bën, edhe te lojrat e fatit edhe te këto dy institucionet e fundit financiare, se sa mediale është bën, se çka është bën, sa që ti krijon përshtypje, vërtet nëse është dikush që smer vesh në fushën e ekonomisë, çfarë krime çen kanë bë ose çen kanë duke bë. Domethënë, nëpërmes mediave, shpeshherë po e them, edhe herë, ndoshta edhe pse mediat në këtë rast janë duke bërë punën e vet, zoti. Mos të keq kuptohemi, nuk po akuzoj mediat caktuar, por sikur fitohet përshtypja që i jepet një publicitet i tepërt lajmeve, edhe nëse janë lajme të verifikuar dhe në fund. Domethënë, sikur ty ta vojnë kryqin, dënojnë akoma pa ardhit e ai vendim. Un di edhe rastet përpara kur ndoshta nuk kanë pas lidhje fare me çështjen e investitorëve, por dazan për shembull janë bë arrestime pompoze të njerëzve. Edhe për shembull të nesërmën ose mos dy ditë njeriu lirunur në shtëpi pa kurfar përgjegjësie, kurse ka qenë në kuptimin i pafajshëm, kurse ka qenë barsi një pozite shumë të rëndësishme ndërkombëtare. Dhe mua kujtohet kur kemi diskutuar me ata njerëz që kanë qenë ambasadorë, se njerëz pozita ndryshe, dhe po si marrë ju mund të bëni gjëra të tilla. Në kushte normale, një shtet si duhet, një prokuror ose një policë do ta thrisë ato në intervistë, do ta kryeni këta të punë dhe pa një pompozitet bota. Kurse te ne, unë i kam pa atë raste, fton policia mediat, e janë nëse përshkojmë për arrestojmë një drejtor në një institucion dhe shkot me njësi speciale, dhusi haj ka vendosë aty me bo rezistencë dhe me luftu. Njëjtë është e këto institucionet, dhe më thonë, nëse ne qojmë kësi mesaje, sinqerisht për e thamë, ata të tjerë të cilë të lezojnë, thonë, për si të shkohet këto vendet të investoshë? Ku ditë donë me shku me investu, kur për shembol ti nuk ke një siguri juridike? Që kjo është e siguri juridike? Sepse ty duhet të jepet e drejta të mbrohesh, domethënë ti mundesh ti je shteti, ti je qeveria, ti ke në dorë gjitha instrumentet për me kontrollu dhe me mbajtje në mbikëqyrje. Nëse ti vren se një gjë tillë po ik nga kontrolla, por jo të shkohet në hapin e fundit të parë dhe mas andej del në realitet që pas mi gabu dikon. Dhe un po them nga përvoja që po shoh pa përmend emra specifik personave ose të kompanive ose të institucioneve, në 90% rasteve kanë dështu. Domethënë kanë dalë që kanë qenë të gutshme ose pamatshme. Ndoshta është edhe ajo që zoti Gurxhaliu e tha, ata nuk e bojnë rastisht, ata mund të jenë grupet interesit të cilat kanë interes për me bojnë një gjotë tjilë. Po Kosovës i bëhet dëmë. Dhe më thonë, definitivisht Kosova si vend, pëson një dëmë, sepse unë e përmenda rastin e plumba, besoni që nëse një investitor me emër ka ikë nga Kosova, ju mendoni që ai do kthehet, ajo se jo që do kthehet, por edhe shumë të tjerë do ta marrin si shembull, pse nëse një kompani e tillë ka qenë Kosovë, ka provuar treg dhe është largu. Pse duhet të shkojon? Po gjithsesi janë edhe rregullat brenda shtetit se si duhet të operohet. Po si e ke pa këto zhvillime të fundit, zoti Gjergjali? Në rrën parë duhet kuptohet që një ndër
vështirësitë më të mëdha në Kosovë është fakti që lajmi mirë nuk është lajm, vetëm lajmi keq është lajm. Dhe në këtë drejtim unë nuk kam lexuar asnjëherë që është kushtuar një rubrikë veçantë se në Kosovë kanë ardhur dy brende të sektorit financiar, mirë po kemi dëgjuar dhe është top lajm që ato po largohen ose do të thotë po penalizohen. Në rrën të dy duhet të kuptohet që me një sjellje të tillë të Bankës Qendrore nuk i bëhet nder Kosovës dhe investorëve të huaj që pretendojnë të vinë në Kosovë. Dhe në këtë drejtim duhet kuptohet që ato kompani nuk kanë ardhur në mënyrë të egër në Kosovë, po është duhet të përmbushën disa kritere, cilat kanë kalu komisione të shumta nëpër bankë ose filtera nëpër Bankën Qendrore dhe deri në fund e kanë marrë një licencë. Dhe do të thotë të sillet ndaj tyre në këtë mënyrë, për mua është një dështim i Bankës Qendrore, për mua është një dështim i departamentit për menaxhimin dhe kontrollimin e funksionimit të kompanive të sigurimeve dhe definitivisht një sjellje e tillë përballë këtyre dy brende ose dy kompanive lën hapësirë që vërtet për të dyshuar që shumë më tepër janë pyetje, prekja, qoftë në mënyrë direkte, qoftë indirekte, qoftë perifere e interesat të ndonjë grupi të caktuar që përfiton në këtë sektor, sesa që vërtet këto kompani e kanë bë këtë delikt ose për shkak të akuzuara. Dhe në fund të fundit, nëse ato janë largu, pse vazhdohet të grumbullohet ose të mblidhet e njëjta kamat, e njëjta do të thotë çase si të kaluarën, prandaj besoj që mesazhi miqësor që më thënë që në Bankën Qendrore duhet vërtet të kenë kujdes të fillojnë reforma të thella në riorganizim, në djeni, në trajnime dhe gjëra të tilla të mos lejohen. Nuk e kam unë problemin e këtyre dy brendeve. Mi po mos harroni, sektori financiar, qoftë bankar, qoftë i sigurimeve, është shtylla kryesore e funksionimit ekonomik të shteteve zhvilluara evropiane. Dhe në vend që këto sektore të promovohen si atraktive ose si magnet për transfer të kapitalit dhe të përvojës ose të ashuquajturit know-how, ne e bëjmë këtë spektakël dhe do të thotë përgjegja vërtet ka qenë shumë e vobek. Por dua të besoj që gjërat të tilla nuk duhen të përsëriten dhe ky problem do zgjidhet, mirë po pasojat e një çasti të tillë janë shumë të mëdha. Nuk është kompania Monego diçka që mendojmë se mund të luhet, nëse një njeri ose një firmë e tillë e ka këtë rrjet të funksionimit në krejt botën, çfarë do të mendojë në Kosovë? Unë kam pas shumë të vështirë, po e them për hir të pyetjes së Gjergjalium, nëse ka respektuar rregullat mbas cilës është licencuar për të operuar. Absolut, licencën ja ka dhënë do të thotë një organ dhe ai organ është në kuadër të Bankës Qendrore. Mi po duhet të thonë sa e rrezikshme është një çast i tillë. Për mua si kosovar ka qenë shumë e vështirë kur kam takuar një biznesmen zviceran i cili kishte investuar një sasi bukur të madhe në Kosovë, në komunën e Ravecit, ish gënyi deri në Atmaz dhe kur kam takuar në Zhenevë më ka thënë po të fluturoj aeroplanin në Kosovë, do të them largo dika tjetër se nuk dua as me aeroplan me kaluar për Kosovë. Dhe para mendoj çka mendon ai për Kosovën, si flet ai për Kosovën dhe na vend që të kemi investorët tuaj të përdorni si magnet për t'i promovuar, për të tjek investorët tuaj, ne këta që i kemi i penalizojmë dhe nuk duhet habitur se kemi çdo vit më pak, në veçanti kur i shef pakot që i ofrojmë vendet rajonit. Ta marrim një shembull shumë thjesht. Kush është në gjendje një kompanie prodhuese që vjen nga Gjermania, t'i siguroj tokë ose hapësirë gratis, ose t'i siguroj, do thot, lehtësira ose beneficione, varësish ai punëson 50 vjet, 100 vjet, 200 vjet, 300 vjet. Ne nuk e bën këto, po vendet rajonet e bën. E bën Serbia, e bën Maqedonia, e bën Shqipëria, e bën Bosna, dhe në këtë mënyrë, do thot, nuk vi kërkush të investojnë në Kosovë, pse e don Kosovën, po pse e gjen interesin, dhe që dikush ta gjen interesin, por investor duhet të bëhet më tepër sa vetëm të flitet. Për fat keq ne flasim, po pak bëjmë në këtë drejtim. Për mu është qetësuese, për shembull, kur e sheh që në Kroaci në vitet e fundit ke pas 15.000 brende të huaja. Për mu është qetësuese kur në Serbi ke 3.280 brende të huaja dhe 50 presin. Për mu është qetësuese kur në Maqedoni ke kompani që kanë punësuar deri në 12.000 vet dhe ajo kompani ka prit 2 vjet e gjys për të gjetë mbështetjen në Kosovë. Gjitha këto janë situata që duhet vërtet të analizohen dhe të përmirësohet ambienti, nëse mendojmë që ekonomia dhe zhvillimi ekonomik tjetë garantë se stabilitet politik, po mbi të gjitha të nalit migrimi i qytetarve, sepse vërtet jemi në një situatë e cila ju konvenon vetëm atyre që nuk ja dojnë të mirën Kosovës. Kaq, po e them figurativisht tu armiqësor, dhe kaq mesazha armiqësore japim për investitorët dhe kështu po sillemi me ta? Në realitet po. Realiteti po tregon. Zoti Gurxhaliu e mori një shembull, tha çka nëse vjen një kompani huaj. Unë po ndaj me juve një eksperiencë timën. Një kompani huaj austriake, në këtë rast e huaj,
kishte interes që të vinte të investonte në Kosovë fushën e bujqësisë dhe interesoheshin për një sipërfaqe që ikte mbi 300 hektarë tu. S'kemi arrit me gjetë Kosovë. Unë kam udhëtu në Shkup edhe kam taku personin përgjegjës, ka qenë Ministria e Investime, bashkë me Ministrinë e Bujqësisë, dhe mu më kanë thënë kur të dëni, e kam përvojë timen, kur të dëni jeni, ne ju gjejmë tokë 300 apo 500 hektarë sa do që të keni, vetëm jeni dhe investoni. Në Kosovë, sot për sot, një gjë tillë s'mund ta thotë kur kush, domethënë s'mund ta garanton, ndoshta është aspekti ligjor, problemet se qeveria nuk ka në dispozicion tokë, ose mund të jenë faktorë të ndryshëm, por në Kosovë nuk mundesh ta bësh një gjë tillë. Domethënë nuk mundesh me gjetë një ambient ku ti mundesh me ofru atij investitorit huaj kushte të tilla që e lehtëson që ai investitor me fillim të punojë dhe faktikisht ti shesh benefitet e ardhjes së tyre në Kosovë. Duke qenë se merreni me këtë fushë, shteti dhe i dini rregullat e shtetit më mirë se unë dhe se shumë të tjerë. Kur dikush dëshiron të investojë në Kosovë, sigurisht ka një aplikacion, ka rregulla dhe ka gjëra. A bëhet, po them, për kështu në mënyrë figurative, skanimi i asaj kompanie, skanimi i atij personi në mënyrë që të mos ketë probleme më pasaj. Po. Për shembull ato që vijnë përmes kompanisë tonë konsulente, gjithmonë fillimisht mbi të gjitha të investimet është besimi. Domethënë, kur thon besimi, edhe ata zakonisht nuk preferojnë të futen në një vend 100% vetëm, por kërkojnë një partner lokal me cilin mund të futen. Dhe aty është mbi të gjitha besimi, domethënë se me kanë po hyn. Dhe sigurisht që ta zëm për shemb ne nuk lejojmë që të lidhemi ose të bashkunojmë, të ndihmojmë dikujt i cili mund të ketë ta zamni prapavi qoftë të shpërlarjes ose veprimeve të caktuar me të cilat shkojnë ndonjë vend. Domethënë nuk punojmë me kompani të tilla. Por unë po i referohem kompanive të cilat kryesisht janë prej territorit gjermanofolës, të cilat realisht kanë dëshmi shumë të mira të punës që bëjnë atje, dhe ne provojmë që atyre t'ju hapim derën dhe t'ju krijojmë ambient se si ata të futen në Kosovë dhe ta kalojnë sa më lehtë procesin e njohjes me ambientin e punës. Imagjino marrveshja stabilizim asociimit, nëse ndërlidhim me faktorin njerëj, kostën e lirë të fuqisë punëtore, nuk po flas të kualifikum sepse ai nuk është një adut. Ne kishim mundur ose mundemi edhe sot të bëjmë punë aq të madhe saqë ndoshta nuk them ta ndalim në tërësi emigracionin, por mundemi një pjesë të madhe të punëve që ndoshta këta njerëzit tonë shkojnë për të kryer ose për të punësuar në Gjermani, ne kishim mundur fare letë ato punë të transferojmë në Kosovë, sepse legjislacioni është i tillë që lejon importin e gjitha atyre ta zam repromateriale ose lëndë sporu ose çka do në Kosovë ta bësh produktin final dhe ta kthesh prapë ta eksportosh në vendet e bashkimit, vendet e bashkimit evropian ose vendet e treta. E thash edhe më herët në aspektin legjislativ vërtet ne jemi shumë mirë, domthon kur flet me dikën i tregon. Po këtu ka një paradoks, në aspektin legjislativ jemi mirë, po kemi ike të investitorëve të huaj. Kemi vendime që po cilësohen populiste, arbitrare, sepse këtu ka ikur fia disi, nuk po e gjejmë. Sikur nuk ka zot shpies, po disi tam. Do më thonë, këtu nuk, këtu nëse nesër, kur to që të kryot një qeveri e tilë, unë mendoj se duhet ketë një pronësi, dikush duhet vërtet jenë gjendje që të garanton. Do më thonë, dikush mund të thotë se po se futën në Kosovë, ne mund t'ju garantojmë se ju do t'i trajtoheni drejt. Nuk po e thëmë garantim në kuptimin se ju merë një përgjithsin për mënyrën se si do të operën e kompani, por kompani dojnë bitë të gjitha të kjenë sigur juridike. Ato dojnë të jenë sigurta që në esër nuk vjetë dikush dhe thëtë jo se këtë tokë nuk mundësh me përnu, se këtë tokë ka probleme ligjore ose gjëra tjera. Të këto garancia juridike nuk është që shpesh është përfurur në Kosovë dhe në baza ditore të tashës sa vite që sistemi drejtësisë në Kosovë nuk është për të lavdruar në masë të madhe, marë parasysh sa lëndë presin atyje, s'ka një gjukat ekonomike, s'ka gjërat e cilat mund të ecin më shpejt për të ndihmuar investitorët dhe biznesmenit. Kjo po na penalizon në aspektin ekonomik, zoti Gjaliu? Definitivisht do thotë, u thadhë më herë që e mbusi përbashkët të gjitha këtyre problemeve është sundime rendi ligjit, derisa nuk do të ketë vërtet funksionalizim dhe promovim. Problemi më i madh në Kosovë është percepcioni krijuar rreth Kosovës. Dhe që të përmirësohet një opinion i tillë duhet punë dhe mund. Se sa është e rëndësishme do të thotë zhvillimi ekonomik dhe tërheqja e investimeve të huaja, po e them vetëm një rast nga Maqedonia. E besoni që në kabinetin qeveritar të zotit Zaev 6 digaser qeveritar kanë qenë të orientuar për ekonomi dhe për tërheqjen e investimeve të huaja. E besoni që sot do të thotë vendet e rajonit kanë lobista shumë të fuqishëm që lobojnë, mirëpo krahasoj e kanë diplomacin ekonomike të nivelit më të lartë. Nuk promovohet Kosova nëse dërgojnë njerëz vetëm se janë të politikës, janë të grupeve të caktuara dhe po e them me keqardhë kur kanë filluar kohët fundit edhe vajzat për të martuar i dërgojnë për konsulata, në për ambasada.
Kosovësi duhet një përfaqësim i denjë, dikush që ka dijenin, që ka atë dashurinë, e ka do thot atë sensin për komunikim dhe për tërheqje të investorëve dhe për bindje të tyre. Mi po prapë them, un jam pjesë dhe ose kemi qenë pjesë e kampanjë të ndryshme promovuese kudo në botë, ka qenë me siguri edhe zoti Uruglica. Problemi është që nuk është problem promovimi, qoftë në Berlin, qoftë në Vjenë, qoftë në Londër, çka po ndodh kur vijnë ata në Kosovë. Problemi është do thotë që çdo gjë degradohet në krahasim me atë çka kemi prezantuar kur vjen Kosova dhe që nga dera e parë fillon me sfida. Hajde ta them edhe një çështje që është shumë interesant për opinionin. Në Kosovë flitet shumë për termin korrupsion. Besoni në literaturën shpletuar ekonomike, korrupsioni si term nuk është pengesë për zhvillim ekonomik. Pse? Korrupsion ke gjithkohon. A ka një emër tjetër, quhet komision, provizion, interes, rabat, marrë, mi po është një dukuri, mi po kur bisedon me investorët huaj, pse keni shku në Maqedoni, thotë këtu ka korrupcion, po e dha në një derë dhe në atë derë e di që kanë punë të kryera. E në Kosovë, thotë që nga portiri, derë të instancat më të larta, është e pamundur të dyrohet, sepse në rend parë e ki një byrokraci korruptuse, po në njëjtën kohë e ki edhe një byrokraci të të paditurve. Më kujtohet një konferencë në Vjenë, ku kanë qenë më tepër se 130 biznesmen austriak, një pyetje që është adresu, do thotë, një zyrtari të lartë qeverisë Kosovës, ka qenë shumë interesante nga austriakët. Thotë, në krahasim mes Kosovës dhe Shqipërisë, Kosova ka ambient shumë atë mirë për të bërë biznes, por vendosja e njerëzve të paditur në propozita kyçe është problemi më i madh që po gjeneron edhe byrokraci, edhe byrokraci korruptive. Me që e mërusi përbashkët qenë ka siguria juridike, zë dhe Uruglica, duke qenë se mund gjitha këto vendimet që pëndohë dhe në gjitha këto zhvillime edhe në raport me investitorit të uaj, duke qenë se këto grupet e interesit mund të kenë qëllimin e tyre për të dëpruar në këtë formë, atër këto grupet e interesit mund të kenë dikimin edhe në gjysor, zë dhe Uruglica, që vendimet jenë në favorin e tyre, ka që kështu funksionojnë? Po, gjysorin bitë gjitha është tregu i paftë për me zgjidhë çështjet me kohë. Dhe më thonë ju nëse sot keni një kontekst, çfarë do që tjetë, qoftë pronësore se diçka tjetër, do të merë vite dhe risa të zgjidhët. Ne edhim atë thonin e famshme se drejtësia vënuar kër drejtësi. Në realitet nuk është probleme vetëm të ajo se a do fiton ajë, po nuk vjen investitori ujtë pretë tu 5 vjetë ose 7 vjetë për me zgjidhë një problem të vogël. A mund të kontestuat pastaj vendimin e qoftë se është në pavor të një grupin e interesit? Jo, nuk tham që kontestuat, por unë pa tham se përjashto atë korupcionin, ne më të folë për munges të kapaciteteve ose munges të vullnetit për të zbatu ligjin drejtë. Ato janë evidente. Nëse ti ke sot të grumbullu me mbi 200 milion në gjykatët, nëse ti nuk keni gjykatë ekonomike efikase, nëse të njerëzit presin me vite për të fitu drejtën e vetë në dhej një vendimi që ka marë ata që në arbitrarë, këtë rasë qoftë një autoritet fiskal ose dikush tjetër, kur kush nuk ka kohë me prej 3 vjetë, 5 vjetë. Dhe më tonë ato janë evident, ato shien edhe sot e kësaj dite. Qofse më lejot, problemi tjetër është që këto ligje devijojnë në implementim për mes udhëzime administrative, po e theme përgjësi profesionale që sot në përdigaster kyç qeveritar ke grupe të caktuara të punësuarve në për institucione ose në për ministri të cilët marrin pag nga qeveria ose nga buxheti i shtetit, ndërsa tre fishën ose katër fishën e tyre e marrin se janë në funksion të draftimit të udhëzimeve të administrative në funksion të grupeve të caktuara të interesit. E theme përgjithësi dhe derisa e ki këtë konflikt me rreth një institucioni ku të punësuarit në një digaster punojnë vetëm për intereset grupeve të caktuara, atë për cilë investor të thotë vinë. Dhe u përmend çështja e tokës, për mua ka qenë shumë shqetësuese një analizë e gjetur para sa kohë kur në Kosovë, sa është vërtet nuk dua të besoj, në procesin e privatizimit janë shitur 27.300 hektar tokë dhe vlera e grumbulluar nga shitja krejt kësaj hapësire është diku ka 90 milion euro. Dhe u tha, shteti nuk ka tokë për investorë, mi po grupet të caktuara e kanë atë tokë dhe tash kjo është ai konfrontimi. Ose hajde ta analizojmë një çështje tjetër se sa është një paradoks. Nëse i analizon raportet qeveritare, një ndër problemet kryesore sa i përket aspektit social dhe paraqitet si bombe kurdisur është papunësia. Po e kundërta e saj është që sektori privat çdo ditë kërkon punëtor. Dhe kërkush nuk mirret për ta analizuar do thotë një dukuri të tillë. Prandaj besoj që është koha kur vërtet çdo kush të vi në tronin
qeveritar dua të besoj se do të kemi koalicion që do të luftoj për shtet e jo për pushtet, do ta ketë ekonominë dhe zhvillimin ekonomik prioritet të prioriteteve. Duke qenë se është kështu, zoti Rubica, nuk është që s'kemi pas punë me arbitrazh dhe nuk është që jemi nda mirë atje. Investitorët e huaj kanë të drejtë edhe ta përdorin edhe arbitrazhin në raste të konteste të ndryshme dhe nuk pajtohen. Apo rrezikojmë ne që nëse veprojmë kështu me investitorët të përballemi sërish me arbitrazh dhe në arbitrazh e dimë se si është puna. Po. Ajo është e mundshme, gjithsesi, por prapo e them, esenca nuk është me shku të arbitrajë, unë them, ne duhet me kriju trupa të tilë, për shemë praktika ndërkomtare njojnë trupa kur mrenda odave ekonomike, ose janë ato trupat, ose ku dikujt ja beson të drejten për me gjyku dhe për me nda një vendim. Gjithmonë për e referohem, nuk është me rëndësi fare, ose është për prapë, se prapë, a do a fiton ajo palë atë të drejta jo, ndështë do a fiton mas disa vite, ndështë do t'i kompenzojnë që t'atë hola. Unë për e thëmë dami për bëhatë, dhe më thëmë dami për bëhatë me vetë faktin e vendimeve arbitrare, me vetë faktin e asaj që nuk po mundohemi me gjetë, ose nuk po punojmë me drejtim të gjetjes së zgjidhjeve, por shkojmë direkt në një vendim dhe mas andaj mirë me pasoja. Dhe ajo faktikisht normali kushton, kushton financiarisht, po kushton më shumë, kushton të imazhi, kushton të ajo fakt se kompani dekurajohen për të investu. Në gjithmonë po i përmend investitorët e huaj, po besoni se nuk janë më mirë as investitorët lokal. Do të thonë se ju flitni me kompanitë lokale që të gjitha në një mënyrë përballen me shumë vështirësi. Dhe prapo e them, nuk di a mund të jetë kjo pasojë asaj se ne kemi jetuar shumë vite në regjim, unë them gjysmë komunist, asaj komunist i plot, nuk ka qenë regjim. Por është një ndjenjë interesante, shumë njerëz ose kështu sillen, kanë sikur një antipati ndaj sektorit privat. Unë nuk e di pse. Kështu shtypja ime është. Domthonë vend që të shihet sektori privat si bars i zhvillimit, njerëzit më shumë e shohin për asaj se ja se ky ka bë, ose ky ka. Domthonë gjithçka shihet me një negativitet. Dhe ai negativitet më sandej po shkon në mënyrë, si them, një fjalë bartë, të qoftë në mënyrën si prezantohet publik ose diku tjetër. Domthonë nuk shihet se një për mua janë heroj, ata të cilët vërtet sot mund në Kosovë me kriju vende pune. Dhe më tonë, unë dije mirë që në atë biznisin ku punoj, kam rrimë i kriju vende pune në 10 vete. Dhe më tonë, unë dije mirë sepse ato familje marin të ardhura paralel me të ardhura që i kriju unë. Për mua është sukses, nëse se cili prej nesh më rrinë me bo një dishka ku mundën me kriju dikuit një perspektivë punësimi, dhe jo me mëndu veç si të largohen prej këtuit. Mi po, në realitet, njerëzit ose institucionet shumë raste silën, sikur këta që kanë biznes ose këta që punojnë në sektorin privat, këta ndajtyre du të përdo vetëm shkopi. E përmenda majrat, nuk përdoret politika e afrimit të biznesev dhe mënyrë se qka mund të bëjmë ne për juve, në qëllim që ju të zhvillori. Por kryesisht e vrejnë një loj gëzimi, si ta që ishtu, se të thot e gjetëm dikën duke bo një gabim ose një shkelje dhe ja se do t'a penalizoj. Nuk shihet për perspektives ndimës, por ma shumë për ndëshkimin. Në më sikur gëzohen që ja kemi shqiptu ka gjoba, ose kemi bo këto. Kështu e shonë. Si shumë i Google, për mbajnë mënë se thuj që Kosova ka potencial që të bëjë Zvicra, Balkanet, nuk dim pas e do t'plake me zëta prejtë e këta. Po, u lidhë shumë mirë me ata që desha me thonë. Në një vend ose një shtet ku vendet reja të punës gjenerojnë administrata dhe jo sektori privat, forcohet varfëria, birokracia dhe kriza. Dhe në këtë drejtim besoj që duhet të ndryshohet qasja. E dyta, e keni prek një temë shumë interesante që lidhet, do të thotë, edhe me shkollimin tonë. Është vërtet që kemi mësuar të kaluarën që pasurinë natyrore janë ajo që e garanton zhvillimin ekonomik, por besoni sot faktori njerëzor është mbi të gjitha. Në që se i vizitoni vendet aziatike, ju do të habiteni, kur do të ndëgjoni qoftë në Taipei, qoftë në Tajland, qoftë në Japonia apo Kinë, do të qoni nuk kemi kur që kemi veç djenin. Ekonomia e dijes është ajo që sot në bizotron dhe do të thotë dominon një botë. Prandaj, po e lidhim këtë me një shpreje të një personaliteti gjerman, një vilit shumë të lartë, cili thot edukimi një popullate është garancë që ajë popull letë menegjot, po shumë vështirë okupohet. Në këtë drejtim, definitivisht duhet të shlirohemi nga folklorizmi ekonomik, duhet të shlirohemi nga kaluara, sepse keq na kanë mësuar profesorët në vitet 90-ta dhe 80-ta, kur kanë ligjëru lëndën ekonomia politike dhe kanë thënë që vetëm peshku i madh përbin të voglin. Sot, për fat të keq ose për fat të mirë, peshku i vogël depërton, është fleksibil, është inovativ, është kreativ, ka informacione dhe nëse e analizoni ose bëni prerje të kompanive para vitit 2000 dhe pas vitit 2000, e shihni që gjitha kompanit e mëdha i takojnë të kaluarës, po këto treja të vogla që kanë qenë
të edukuara dhe kanë pas fleksibilitet, sot janë ato që e dominojnë botën. Prandaj në këtë drejtim nuk duhet gjithmonë të mendohet që e kemi ardhmërinë të garantuar, por ardhmëri duhet të punohet dhe arma më e fuqishme për të ndërtuar ardhmërinë është edukimi, edukimi dhe edukimi. Mu vjen shumë keq që në Kosovë flitet për korrupsion dhe për do të thotë dëme tjera që janë bërë në Kosovën pas luftës, por unë definitivisht nëse me diçka nuk pajtona çaj kanë bë Kosovës është katrimi i edukimit dhe i shëndetësisë. Një populli që ja shkatron edukimin dhe shëndetësinë, ardhmëria e atij shteti është e limituar, është e vobeksuar dhe perspektiva është për të shëndruar në një shtet për të ikur. Dua të besoj që ky trend i ikjes do të mbetet sepse Kosova pa qytetar dhe pa kosovar nuk është Kosovë. Urojmë që ata plumba që e thanë mirë shumë metaforike të qëndrojnë Kosovë dhe të mos ikin dhe të trajtoj mirë. Faleminderit shumë, Zotë Gjallin. Faleminderit shumë, Zotë Rugica. Miq nderuar, faleminderit edhe juve që na ndoqët. Do të ketë pak marketing e promo pas pak në pjesën e dytë me ju do të jetë kolegja ime Alinda Seda. Unë ju uroj vikend të këndshëm, takojmë të hënën në edicionin e ri. Qëndrojmë ne.